Zoti Merkoçi, në këtë rast a e di Edi Rama se kush po ja bën vërtet këtë protestë kundrejt tij, pra që kërkon largimin e tij nga pushteti, pra ka një dorë që ai vërtet e di se kush qëndron mbrapa? Patjetër e di. Është në marrëveshje. Absolutisht. Protesta nisi në mënyrë të beftë, nisi me emrin e Ivankës edhe të Kushnerit, dhe po të vini re, gjithë media botërore nuk jepte luftën në Ukrainë, as ngushticën e Hormuzit se ç'pëndodhte ku është gjithë ekonomia botërore, po jepte protestën në Tiranë. Po si shpjegohet kjo? Patjetër që Europa luftën që kërkoi të bëjë, ose goditën që kërkoi të bëjë kundër Trumpit e realizoi nëpërmjet Shqipërisë. Pompeo dhe Cezari gjithë betejën e bën Shqipëri, nuk e bën vendet e tyre. Edhe sot Europa po përdoret. Ai janë zot, shqiptarët ta shfrytëzojnë në të mirën e tyre është problemi, nuk është problemi se kush e bën, është tepër e qartë që Europa do ta bënte një sulm të tillë dhe bëri realizoi. Por problemi është, thash edhe herë, tek shqiptarët, do të dinë shqiptarët ta realizojnë këtë lloj proteste, ta rikthejnë në favor të tyre, pavarësisht se kush e nisi, si u bë, kush e financoi, çfarë bëri. Këtu është gjithë problemi. Dhe unë pranoj tash që mbaroi ajo pjesa e parë e 20 ditëve, apo 10 ditëve, e cila ishin flamingot, etcetera, jo Ivanka, jo Trumpi, jo ky, jo ai, mbaroi. Kjo televizionet e botës sot s'japin më për protestën e Tiranës, se gjithë televizionet nuk japin më për protestën e Tiranës, dhe vjen puna tashmë. Shqiptarët, a janë zot ta kthejnë këtë, duhet ta kthenin, pikërisht pse them duhet ta kthenin në çështje ekonomike. Në këtë rast ka element gjerman apo të vendeve tjera europiane apo amerikan që ja kanë hequr vizën Edi Ramës dhe tentojnë që ta rrëzojnë nga pushteti në një mënyrë të tillë? Atëherë unë po të them vetëm kaq. Ja u kam thënë edhe të përsëris se përsëritja është më dijes. Ju kam deklaruar që në dasmën e Sorosit, të Aleksit, nuk ishte dasëm, ishte mbledhje. Dhe Rama ju kam thënë që Rama është caktuar nga Kabala dhe nga Sorosi që do të qëndrojë në qeveri me çdo kusht, me çdo formë, me çdo çmim dhe çdo mënyrë. Ndoshta njerëzit e kanë marrë si retorikë të zakonshme, nëse unë e kam pas tepër seriozisht këtë. Dhe Rama po tregon hapur që do përdori çdo lloj forme, çdo lloj mënyre, edhe degradimin e protestës, edhe goditjen e individëve, edhe çdo gjë do ta bëj vetëm që Rama të qëndrojë në atë post. Po të shihni edhe mbështetja që është tek europianë, janë gjithë partitë e majta, partitë e gjenta, partitë e majta, gjithë ata janë ngritur dhe po bëjnë atë mbështetjen që po i bëjnë protestës. Por tash ishte momenti që u arrit, themi, qëllimi i tyre, dhe tashmë ata vazhdojnë për inercinë e tyre, kanë mundësi, sepse të majtët e kanë këtë lloj propagande që bëjnë atë llojin e propagandës e tjera. Por me sa duket, thash, Rama po luan një politikë tjetër, një politikë të cilët kërkon edhe vetë Partinë Socialiste ta ndaj në dy pjesë, në një pjesë ku quhet pjesa e majtë ekstreme, dhe pjesa tjetër e moderatoria që shkon drejt atyre një partie të pasurish, tipit të djathtë. Se mos harrojmë se Rama ka qenë qoftë në kongresin e TSU-s të Europës, ka qenë edhe në kongresin e Melon. Janë dy pozicione ku e djathta tenton, janë të djathtës dhe çuditërisht Rama ka qenë i ftuar në ato. Dhe ka një politikë tjetër të cilët ai po kërkon ta zhvillojë për të zhdukur, domethënë, atë që quhet ne reakcionarëve, ai nuk na do, ta çop më vetë. Ne na sulmon në çdo lloj forme, çdo mënyrë, dhe ai do mundohet me çdo kusht që djathta konservatore mos të ekzistojnë në Shqipëri. Kjo është qëllimi i Ramës, dhe ai kërkon të bëjë një parti tashmë, tash ta ndaj partinë, prandaj është ato lëvizje që bëhen brenda Partisë Socialiste për ta ndarë partinë në dy pjesë. Pjesa e majt braçe e Erionat dalin si majtistët e thekut partisë, nësa këta dalin ata pjesa e parelive të themi të partisë, sepse koncepti këtu kanë, nëse ke para që është i djathtë, kupton?
pra vazhdon ajo propaganda e të majtës, po në atë formën që din ata ta bëjnë në atë lloj forme. Kështu që Rama nuk e ka problem qëndrimin në postë. Rama nesër mund dalit te balkoni, thotë unë jam dorëheqën, krijon krizë parlamentare, futesh direkt në zgjedhje të parakoshme, kështu që prandaj thash duhet mekanizma për ta hequr Ramën në mekanizme ekonomike, që kushdo lloj qeverie që të vijë mas Ramës të ketë detyrën kryesore zbatimin e kërkesave ekonomike të vendit. Jo pa qëllim thash, nëse Rama vendos minimumin etik, po letrej aty. Është i Zotit ta bëj, se bën. Se nuk e bën asnjë nga partitë politike nuk e duan. Ju e keni pa, Berisha doli për shembull tha që minimumi etik 200 euro, se si mund të jetojë një njeri me 200 euro, vetëm Berisha e di. Del avokati i popullit thotë me 230 euro. Në të njëjtën kohë që unë e kam deklaruar që 500 euro, se këta e duan me euro, normalisht duhet me lek, po këta e duan me euro, dhe unë pa ja u kthej me euro. 500 euro është më minimale që unë kërkoj. Sepse minimumi etik vendoset mbi bazë dhe kritere të veçanta, jo se dua unë apo do dikush ta caktoj, dhe nuk e caktoj as unë as dikush. Unë them, nën 500 euro nuk është. Mbi 500 euro është, po nën 500 euro nuk është, sepse llogarismë çmimet, taksat, të gjitha gjërat, shpenzimet që bën një njeri gjatë një muaji. Ashtu siç e kanë gjithë vendet e botës e kanë. Emigrantët tanë që janë atje, kur janë pa punë, shteti ju jep që quhet asistencë. Ata e quajnë asistencë, unë ja u kam quajtur minimum etik. Dakor? Në Shqip quhet minimum etik. Në atje quhet asistencë. Pra gjithë bota ka asistencën. Shiheni sa e ka Italia asistencën, sa e ka Gjermania, sa e ka Franca, sa e kanë gjithë vendet që këta duan të shkojnë në Europë. Pra, Zoti Merkoçi, po. Dhe duke mos pasur anti do të shkosh ke zhëja. Dhe unë këtë po them, dhe këtë protest, nëse do ta kthejnë në protestë ekonomike, t'jeni të bindur që populli do vi, po do të përshkallëzohet me mosbindje civile. Keni parë në një herë që dalin protestë dhe thonë nga ora 11 deri në 12 i kërkojmë gjithë bizneset, mbyllen bizneset. Keni dëgjuar në një? Jo. S'ka asnjë lloj kërkese. Nuk është thirrje hajdini mlidhuni këtu. E kupton? Tem populizma. Prandaj them, duhet të kesh kërkesa të cilët të prekësh të gjithë stresin e popullsisë. Sepse duhet të kesh kërkesa edhe për inputet bujqësore. S'ka nevojë na, më thot mua do të jap 200 kg naftë, unë s'kam traktor, ti do më japësh naftë. Çfarë duhet nafta më kur unë s'kam traktor? Kur unë s'kam kombajn me çata kor. E shi gruaj. Për çam duhet nafta? Zoti Merkoçi, të ndalemi te pjesa se po kalojmë në një aspekt teknik që unë e kuptoj, është shumë e drejtë, po ndalemi te pjesa që çfarë e pret Edi Ramën në këtë situatë ku ndodhet, ku ju lat të kuptohet që ka një dorë të fuqishme qoftë nga jashtë që tenton të rrëzojë së bashku me protestën, dhe nga ana tjetër që ky është duke rezistuar, po në rezistencën e tij duket se ka humbur disi toruan apo jo? Unë nuk shoh se ka munduruan, unë shoh që ai me këtë lloj kërkese që ta kanë bërë dhe me këtë lloj forme mënyre që vazhdon protesta, ai është në rregull. Ai bën sikur se skizofrenë është ai çketi. Ai ka këto filma, diti bëj këto filma të kështu. Sikur mërzitet, sikur vërtet, sikur kërcen, sikur bën. Ha? Pastaj shkon takon Macronin. E kupton? Stili Macronit. Ju e keni pa që fuqi që ka 18 muaj që vazhdo protesta, 1,5 milion njerëz janë atje në protestë. Vazhdo. Vučić luajti lojën e tha mas 3 muajsh dhe jap dorëheqje. Këta majtisët e kanë këtë, se kanë programet e tyre. Se mos harronin, nëse këta janë të Sorosit, brenda Sorosit ka rryma të ndryshme që kërkojnë të përfitojnë sa më tepër. Nëse unë jam të pjesa që këtë protestin e bëri populli pa flamuj të partive, dhe pse partitë janë mërë, se unë e shoh Qorrin, e Shenin, aty janë gjithë, po nuk dalin pak në tribunë, duhet të ishe kthyer në një protestë popullore me kërkesa për popullin. Dhe kërkesat në protesta janë gjithmonë ekonomike, unë ngul këmbë gjithmonë janë ekonomike. Ata kërkesat ekonomike kthehen politike automatikisht. Se çdo protestë është politike. Se unë për sa kohë kërkoj qeverisë
1, 2, 3 gjëra ekonomike, patjetër është politike dhe edhe politike kjo. Dhe unë nuk i tremem kësaj, nuk mund të them që nuk është protestë politike. Që ti vepron politikisht me firmën që ke, unë veproj politikisht me mundësi që kam. Këtë më ka dhënë mundësi zoti mu, që të dalë të protestoj. Por protesta nuk mund të vazhdoj në mënyrë lineare. Duhet ketë përshkallëzim se s'bë. Në një protestë nuk kthehet në revoltë, ajo nuk quhet më, do shuhet. Dhe më vjen keq për këtë. Sepse po harxhohet energjia e popullit nga një grup njerëzish të caktuar. Ka që thjesht. Zoti Markoçi, kemi bërë po. Ne kemi thënë ne drejtojmë protestën, ne marrim përgjegjësi për këtë. Dhe do bësh atë që të them unë. Derisa ka ardhur dhe unë kam përfshirë të gjithë, në atë kohë kemi përfshirë të gjithë popullin në kërkesa. Kanë qenë 7 kërkesa, po jo të viu me kërkesë. Rame dhe, ne se kemi pas nano i dorë. Nano e dha vetë, sepse nuk i plotësoj, do të hajtë merë pafshë. Tavolin kam qenë me nano, kur ka hikë. Pa tjetër. Shtetet janë lufte dhe bëjmë bisedime, këta thonë nuk bëjmë bisedime, këta thonë qeverin do e vendosim në shesh, si u vendos ka qeveria në shesh më bu. Që është ka qeveri që u firmos ka në shesh? Partizon që. Pra ne them, kjo protestë nëse nuk kthehet me kërkesa ekonomike, nëse nuk kthehet në gjithë përfshirjen e popullit, do të shtoj. Mund vje keq që e the. Mund të zgjasësh protestën pafundësishme. Problemi është e rezultati. Dhe kam pas njëri që tha do vazhdoj protesta 3 vjet. Po ç'm duhet mund që vazhdoj protesta 3 vjet? Ç'a fitoj unë? Fitoj që dal atje. Që pigjem diellën shi. Tu është gjitha. Dhe Rama këtë po bon. Rama këtu ka protesta, aja fut në Francë, ja fut atje. Presidenti i Republikës nuk njëhet me asnjë vend. E keni parë presidentin atje Haxhi Berom Begu, se u bë dhe Haxhi tash. Nuk pyet fare për protestën. Nuk ka asnjë gjë. Kishte qenë duke luajtur gur me Po më tavëll më çke, s'ka problem, luzar. Në Kirgjistan. Tavëll me popullin. Pse? Sepse nuk ka kërkesa bazike. Po e ri përsëris. Një protestë nuk bëhet pa kërkesa bazike.